çfarë do i thosh të hoxha një agjëruesit i cilit i pijet ujë shumë? Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Zdoherë, jo vetëm hoxha, por zdo kujtë që është i agjërushëm dhe është i përpikët në agjërimin e ti, po më parasysh a është hoxhë, a është haxhi, a është besimtar i thjesht, na e këshillojmë vetë vetën dhe i këshillojmë të gjithë tri tonë, të gjithë treja tona, se nuk ka mundësi njeriu të agjëron e që mos t'i shkon mendja për t'pi ujë. Por këtu është edhe fshehtësia e agjërimit. Por atë besimtari pse agjëron? Agjëron që ta merë knasina Allahun dhërgjelal. E mrenda agjenimit normalisë është një kohë e caktume, nga si fyri, deri niftar, që ajë të largohet nga haja, të largohet nga ushqimi, të largohet nga pija, të largohet edhe nga ujë, edhe nga gjithë shka që ka është e lejume për ta, por për një kohë të caktume e ka të ndaluar pra prej si fyrit deri në iftar. Pse besimtari e banë krejt këtë vej për të madhe, e banë që ta knaqë krijuesin e ti dhe ta knaqë Allahun dhurxhelal. Unë nuk du të keq kuptohen, edhe nuk du të keq kuptohen besimtarët tri tonë dhe treja tona. Edhe të thonë pa, thu valë, ki Allah jonë dhe ki Zotë jonë, a qaqë pas ka qenë zorë për neve, që neve të na jep zahmet dhe të na jep neve vështërsi dhe të na lën neve pa haje, të na lën neve pa ujë në këtë temperatura, do sa të larta, do njëherë edhe më të ftofta, por ja, njeriu do të ngelet pa ujë për një kohë të caktuar. Na i themi besimtarit, na i themi vllaut ton dhe i themi motrës ton, se Allahu dhurxhelal nuk ka në zor për asgjë. Allahu dhurxhelal nuk ka në krizë dhe nuk ka në zor për namazin tan, as nuk ka në zor për zekatin tan, as nuk ka në zor për haxhin tan, as nuk ka në zor për agjërimin tan, sepse ai është krijuesi i gjithësisë dhe ai nuk ka nevojë që ti të bohësh me vështirësi dhe të mbetësh pa ujë. Por qëllimi, pse Allahu dhurxhelal i ka vënë këto parime? Pse Allahu dhurxhelal e ka vënë namazin? Pse Allahu dhurxhelal e ka vënë zekatin? Pse Allahu dhurxhelal e ka bë haxhin? Pse Allahu dhurxhelal e ka bë agjerimin? Tu ka urtësi të mëdha ku neve koha nuk na premton. Por ne i themi agjerusit, paraprakisht, nëse të shkon mendja që ti të pijet ujë edhe unë çka të bëj tash, këto janë disa vezvese që mundohet shejtani që bën besimtarit. Themi vezvese se shejtani në Ramazan Allahu dhurxhelal e mbyll me pranga, edhe ai nuk ka mundësi të dëpërton në kapilaret e gjakut të besimtarit. Mirë, po çka ban? Prej përjashta mundohet dhe i ban vezvese. Prej përjashta mundohet dhe e qyt, vetëm se vetëm ti shkon mendja dhe t'ia thon buzën dhe t'ia thon fytin që ai të mundohet ta prish agjërimin. Por asnjëherë besimtari nuk e ban këtë punë. Unë e di prej pleqve tanë më herët, sidomos haxhi baba jem, por edhe migjallarët tonë, por edhe pleqët tonë, kur të regojshin ata se si kanë agjeru në kohët më të vështira, në kohën e komunizmit, kur ata edhe kanë punu në për fusha, kanë punu në për ara, kanë korë dhe temperatura ka qenë shumë e lartë, edhe atyre patishim se ju është tha fyti, patishim se ju është tha buza, por ata asë njere nuk kanë qenën të luhatër, edhe asë njere ata asë mendja nuk ju ka shku në dërmend që ata të prishin agjerimin ose edhe të pinë një pik ujë. E tash, qka është lehtësimi? I lejohet besimtarit kur i ka, kur dikush prej besimtarëve ka punë të vështira, ato të cilët punojnë me dërtimtari, ato të cilët janë nëpër fusha, që ai nëse ka nxehtësi në trupin e tij, që ta fladit fytyrën e tij, ti lan durt e tij, ta shpërlon gojen, ta shpërlon kokën, ta shpërlon trupin, kretë kjo është e lejushme, me të vetë me qëllim që ti lehtësohet nëse vjen deri në atë vështirësi. Edhe është ajo pika e dytë, nëse një plak është mes muajt e lloj-llojshme, e ka sheqerin, ka shtypjen e lartë, edhe ka terapien e madhe dhe është plak i moshum, edhe ka ardhen deri në atë vështirësi që më i është tha buza, ne i themi këtyre pleqshve Allahu nuk i ngarkon asa mundën, ato edhe atyre pleqshve dhe atyre plakave ju lejo që ato mos agjërojnë, që me të vetë me qëllim që t'i pin hapat, t'a pin terapien, edhe faktikish atyre ju takon që ka një fitër në ditë t'a japin, edhe kështu inshallah Allahu dhurxhelal ja pranon adhurimin. Kurse çifti jon dhe vëllezërit ton të cilët e kanë këtë ves dhe e thonë se neve do të na pijet ujë, ne i themi besimtari i ka dy sende. E para është bindja në Allahu dhurxhelal. Sepse na kur e kemi këtë bindje, unë shpeshere e kumpru shembullin, e kini po ai duhan gjia i cili pin duhan. Unë për vetë thëmë nuk ban të pije duhan, por ja dikush e pin.
edhe ai duhanxhia ka dy pako, ka tre pako në ditë i pin. Por Ramazan, subhanallah, nuk i shkon mendja. Edhe thot, kur une e vendosi dhe kam bindje në Allah, Allahu ja lehson, edhe ati mendja nuk i shkon për pirën e duhanit. Kështu është edhe pirja e ujit, për atë bindja e plot në ibadetin e Zotit, edhe një jeti i pastërt, me sinceritet, Allahu dhul gjelal ja lehson besimtarit agjerimin, si kur se na ka lehcu neve këto dit që jemi duke agjeru, edhe pse shumë prej nesh ka mendu se si do të agjerohet, ta si do tjetë vështirë, normal, ditët e para jenë pak të vështira, por si ta kalesht parën, dytën, tretën, Allahu dhul gjelal vetëm se ta lehcon shpirtin tanë, ta lehcon zemrën tonde, edhe këtë rast unë kam bindje, si kur se kemi agjeru shumë Ramazana, edhe kjo Ramazan do tjetë me lehci min ton, e inshallah Allahu dhul gjelal neve do të na shpërblen për atë person, edhe për neve, edhe për atë ku ndoshta edhe do t'i shkon mendja që të pin ujë, por aj për hir të Allahut e len pirjen e ujit, por mos haroje besimtari se përket Allahu dhul gjelal do t'a shpërblen. E shpërblimet cilë qenë? Shpërblimet qenë të mdhaja, jenë gjenetet Allahu dhul gjelal dhe jenë kronet dhe lumet të cilët i ka prakatit Allahu dhul gjelal për besimtarin në ditën e gjykimit. Vallahu ta'ala alam. Të të është të mundër lirë. A gjëlusit që të sot i pijet të ujë, me bo një paralel me ditën e gjykimit, me gjenemi, ku gjenemi litë kanë më djekë për më pije. Unë nuk dashta të flasë për gjehenimin, se shpeshere besimtarët tojnë, po nga të rishtojnë hoxalarët edhe po nga të regojnë gjehenimin, edhe asë një herë nuk nga të regojnë neve për knatësit dhe mirësit dhe lumëtërit të cilët Allahu i ka pregatit për besimtarët në gjennet. Fakto se në gjehenem nuk ka tjetër sen për përës zjarë me gurë dhe me njerëzit. Edhe nuk krahasohet temperatura dhe nxehtësia e gjenimit me temperaturën dhe nxehtësinë e kësaj bote. Po më parasysh edhe nëse është grada mbi 1000 gradë Celsius, ku ndoshta edhe hekuri shkrihet, ky zjarr i kësaj dhunjoje nuk mund të krahasohet me zjarrin e xhehenimit. Por atë besimtari vetëm kur ta mendon zjarrin e xhehenimit, kur ta mendon se Allahu dhul xhelal ka pru, vërtet ka pru e lehtësim dhe ka pru lumëturi dhe ka pru kënaqësi në xhenetet e tij, po nuk duhet me harru se Allahu dhul gjelal ka përgatit për ata të cilët kanë mohu, për ata të cilët nuk kanë besu, për ata të cilët nuk i kanë zbatu urnat e Zotit, patyshim se edhe dënimi i Allahu dhul gjelal vjen. Do njëherë dënimi vjen edhe në këtë dunjo, por shpesh herë edhe shumë herë Allahu dhul gjelal e lën dënimin për ata njerëzit të cilët e kanë mohu Allahun, e kanë shajt Allahun, kanë shajt Ramazanin, kanë shajt Kur'anin, e shumë fjalë të cilët i thojnë njerëzit sot sipërfaqen e tokës, atëherë na i themi kemi ditë gjykimit edhe do dalim para Allahu dhul gjelal, atëherë dikush edhe do të mundohet edhe gishtat e vet t'i han nga sikletit dhe nga temperatura, por atëherë do të jetë vonë për njeriu i cili do të thotë të dal në këtë botë vetëm dy rekat i fali, ai që do të thotë të dal në këtë botë vetëm një ditë të agjeroj, të dal në këtë botë vetëm një gjizë gotë ujë ta pi, por më kam marr fund kjo punë, sepse Allahu dhul gjelal na i dha shembujt në Kur'an edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tina. Wallahu ta'ala alam. Unë atë çka desha të përkujtoj se ata të cilët e kanë mohu agjerimin, ata të cilët kanë bërë tallje me agjerimin, ata të cilët kanë lujt me agjeruesit dhe me njerëzit të cilët vërtet kanë agjeru dhe ju ka tha goja dhe buza dhe kanë dasën edhe ju ka shkunder me tëpin edhe ato prej përjashtja kanë provoku edhe nuk kanë zbatu urdhën e Zotit, ato në ditën e gjykimit për pas zjarit, për pasit dhe t'i hajnë gisat e tyre, ato do të kërkojnë edhe djersën e njerëzive të apin, do të kërkojnë edhe qelbin e njerëzive të apin, por edhe atë nuk do të gjenë. Imagino qelb ose kelb i njeriut, njerëz e njeriut, ku në edhimi se ka një erë shumë karakteristike, edhe atë do të kërkojnë, por edhe atë nuk do të gjenë atë ditë ku do të dale para Allahu dhul gjelal. Pse? Sepse ka mohu urnat e Zotit, ka mohu shtyllat e islamit, këtë rast Allahu dhul gjelal edhe ka përgatit dënime për ata të cilët nuk kanë besu, për ata të cilët kanë mohu, edhe këtë rast për ata të cilët janë tallë me agjerimin edhe nuk kanë dashën të agjerojnë, sepse kanë marë logikën e tyre edhe kanë thanën se agjerimi, pse unë të agjeroj, pse unë të mbaj vetën, të shkatroj vetën, pse unë të bëj vetën,
që dëmtohet trupi im dhe zemra ime dhe shpirti im, ne ja themi të kundërtën këtyre njerëzve të cilët logjikojnë. Shumë e shumë njerëz sot në botë e praktikojnë agjerimin vetëm për dietë. Shumë e shumë njerëz sot në botë praktikojnë agjerimin vetëm se ta bëjnë trupin e tyre më të bukur dhe ta bëjnë trupin e tyre, domethënë më të mirë, e për ta bërë trupin e tyre më të mirë, e vetmja terapi e cila është për trupin tënd, është agjerimi që ti të largohesh nga haja dhe të largohesh nga pija, por na në këtë rast i kemi disë probleme, një, mundemi trupin tënd ta kontrollojmë. Edhe nëse don terapi për dietë, e ke agjerimin, por ajo më e madhja dhe më e shpërblyese është se ti agjerimin e ban për hir të Allahut e Allahu dhul xhelal për këtë agjerim, padyshim se ka më shpërbly në ditën e gjykimit kur do dalin para tina subhanahu wa taala. Po ashtu atë që dëshëm të përkujtojmë, edhe pse të flasish për mirësi dhe për xhenetin e Allahu dhul xhelal që ka përgatitur për besimtarët, me të vërtet nuk kemi na fjalor dhe nuk kemi na fjalë të cilët mund t'i rumbullaksojmë, por mund t'a themi atë që e ka thonë pejgamberi alayhis salam. Allahu ka përgatitur për besimtarin në xhennet gjërat të cilët syri si ka pa, veshi si ka dëgju, as nuk mund të ta paramendon se çfarë mirësi dhe çfarë kënaqësia Allahu ka përgatitur për besimtarin. Për atë i cili agjeron dhe i ka shkuar mendja dhe është duke i pi ujë, ne ja përkujtojmë edhe një segment apo një element për elementeve të xhenetit. Është haudi, ku pejgamberi alayhis salam ka pi ujë dhe do të vinë besimtarët dhe do të pinë ujë. Te haudi ku do të pinë besimtarët ujë, ato më kanë me pi ujë edhe asnjëherë më nuk do të jenë të etur. Asnjëherë më nuk kam i shkuar mendja që u pihet ujë. Asnjëherë nuk do të shkon etja sikur si ka shkuar në dynjë. Por këtu e kemi edhe kronin e Kautherit, ku shpeshere është përmendën edhe në Kur'an, inna e atajna kel Kauther. Pra, Kautheri është po ashtu një kron, prej kroneve dhe prej lumejve dhe uj, prej ujrave të gjenetit, edhepse Allahu Dhul Xhelal në ajetet e shumëta në Kur'an ka përmendë, se edhe ka thonë gjenetun të gjërimin tahtjel e lenher, ka pregatit Allahu Dhul Xhelal gjenete dhe ka pregatitën lumejnë, për kën janë këto xhenete dhe këto lumej dhe këto ujra të cilët po ne i përkujtojmë sot, janë për besimtarin, në këtë rast për agjëruesin i cili ndoshta është i etur dhe ka mbeti i etur dhe ai ka bëu durim vetëm ta fiton kënaqësinë Allahu dhul xhelal. Edhe mos harojmë se Allahu dhul xhelal nuk i haron besimtarët kur ato e bëjnë agjërimin vetëm se vetëm për hir të Allahut. Edhe një gjë dëshata ta përkujtojmë, hadithi kutsi ku Allahu dhul xhelal e përkujton se çdo punë e birit Ademit që e ban për veti. Kullu amelin li ibni Adem lehu illa saum, fa innehu li, fa ana ajzi bihi. Çdo punë e birit Ademit që e ban për veti, thot Allahu Dhul Xhelal. Sepse Allahu nuk është në zorr për adhurimet tona, Thot illa saum, për pos agjerimit. Agjerimi është i imi, edhe unë do ta shpërblej Ramazanlin, unë do ta shpërblej atë i cili agjeron. Por me sa do ta shpërblesh o Zoti jonë i madh, bigajri hisab, pa llogari, do të thonë nuk mos u mundo të japsh numër, mos u mundo të japsh ti ndonjë cifër, sepse numrin ti nuk mundesh ta caktosh, por lenja Allahu Dhul Xhelal se Allahu do ta shpërblen. Nuk është kështu me namazin, nuk është kështu me haxhin, nuk është kështu edhe me zekatin, por me agjërimin e ka veçu, ka thonë agjërimi është i imi, thot Allahu Dhul Xhelal, edhe unë e di se sa do ta shpërblej atë i cili ka agjëruar për hir timin. Por atë na themi edhe haudi, edhe Kautheri, edhe lumejt, edhe gjithat mirat të cilat Allahu Dhul Xhelal i ka pregadit për besimtarin i cili është mundu dhe e ka lartmadhru Allahun, është mundu dhe e ka lidh zemrën me Allahun, është mundu dhe ka agjeru Ramazanin vetëm se për hir të Allahut. Edhe një sendja u themi besimtarve se gjitha ibadetet janë të dukshme. Namazin nëse ti e fal apo nuk e fal, këtë dynjoja e din sa falesh apo nuk falesh. Nëse e jep zekatin, të shofi njerëzit që ti jep zekat. Nëse don me shkun haç, e merr vesh gjithë lagja jote dhe gjithë qyteti jote se ti ke shkun haç. Mirë, po për agjërimin të cilën ti e ban, nuk e din kush. Nuk mundet as familja jote më e ngushtë me ditën se ti agjëron apo nuk agjëron, por atë ka thonë Allahu Dhul Xhelal, agjërimi është i imi dhe unë do ta shpërblej atë i cili agjëron, dhe shpërblimet e Allahu Dhul Xhelal janë të shumta
dhe ai ka pregaditën për besimtarin, sikur si tham, do me thonën shumë të mira, e të mira të Allahu dhe Gjelal jenë të pakufishme. Pa dyshim, nga kret kjo, nga kret ky koment dhe ky fjalim i shkurt në lidhje për besimtarin dhe besimtaren, të cilët ju ka shku mendja dhe ato e përkujtojnë ujin dhe ju ka shku mendja që të pin uj, përfundimi kret kësaj është që ato nuk duhen të piklohen, nuk duhen të mërziten, nuk duhen të dëshprohen, sepse kënaqësin kanë me gjetën një ditë për ditëve të Allahun Dhul-Xhelal. Pra, kret këto nuk jenë fantazma, kret këto nuk jenë fjalë të cilët ne i themi boshe, por këto jenë fjalë të cilët dalin nga zemra, nga thellësia e shpirtit, sepse këto fjalë neve Allahu Dhul-Xhelal na i ka mësu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve na ka porositën që na ti përkujtojmë dhe të tjerëve t'ja tregojmë parat për gëzohu dhe mizë o besimtar për ty, mizë dhe gëzim për ty se ka më ardhur dita sikur se ti të është tha goja dhe fytin, këtë rast dhe të ka shku mendja për uj, Allahu Dhul-Xhelal do të na freskon dhe do të na fladit me ujrat e xhenetit, do të na fladit me haudin, do të na fladit me kovtherin, edhe me lume tjerë të cilët Allahu Dhul-Xhelal i ka pregadit vetëm për besimtarët e sinqert. Wallahu ta'ala alem.